nuk mund të martohesha pas asaj që ndodhi zemër. Komedia Krimi është vetëm imi është faqur mbrëmjen e smërkurës në skenën e teatrit Aleksandër Mojsiu, duke marrë duar trokitjet e publikut. Pas suksesit në Shkodër dhe Tirana, ajo është faqë për herë të pare dhe në qytetin e Durrësit. Komedia u vu në skenë me regjitë Driada Dervishit dhe me interpretimin e aktorëve Linda Jarani, Olta Daku, Neritan Liçaj, Rudina Dembacaj, Jozef Shiroka e të tjerë, si dhe me pjesëmarrjen e veçantë të Besnik Çinarit. Jam shumë e lumtur që më në fund, po ju shoh, nuk ma merr të mendja që ishit kaq në formë. Aktori shkodran rikthehet në skenën e Durrësit pas 50 vitesh. Shumë vite. 50 vjet përpara kam qenë në Durrës. Edhe kena vaq faqet bukura me Fadil Hasen, Marrem Hoxhen, Rand Koçin, edhe me tjetrit, Lume Dashin, me Ishe Starin, me Adem Gjepalin, dhe me shumë aktorët njëzi i ka pasë gjithë më Durrësi. Neritan Liçaj thot se kjo komedi përcjell mesazhe të shumta që lidhen me emancipimin e femrës dhe me lëra që bëhen për të fituar famë dhe para. Mesazhet janë nga më të ndryshmet. Duke përcjell emancipimi i femrës, duke vazhduar pasaj me gjithë lojrat që bëhen nga njëherë brënda për brënda botës së artit, për të fituar famë, për të fituar para. Unë autorët me shumë inteligencë e godasin çiktan, të errët, gjithmonë me humor edhe me situatat bukura. Regjizorja Driada Dervishi vëren se kryesorja në komedi është pyetja që ngrihet. Deri ku mund të shkojmë për të arritur famën? Çfarë jemi të gatshëm të bëjmë? Dhe deri ku ne shkojmë për famën? Nga ana tjetër, një temë shumë e rëndësishme është pikërisht një sistem drejtësie që lë shumë për të dëshiruar, gjykatës që duan të bëjnë karrierë, por pa qenë fare të aftë, dhe për të bërë karrierë janë gati të pranojnë edhe gjëra dhe krime të pabëra, ose krime të sajuara. Një temë mjaft interesante është gjithashtu dhe frika e një prokurori mbushur tërë para gjykime, i cili mendon që i gjithë fajin e kanë gratë dhe liria e madhe që i kemi dhënë grave kërcënon në fakt jetën e burrave. Komedia bazohet në veprën e autorëve francezë George Ber dhe Louise Vernil. Ajo është sjellë në Shqip nga përkthyesja Odeta Hoxha.